Tafil Buzi është ngritur në piedestalin që meriton pasi presidenti i Republikës i ka dhënë titullin deri i kombit. Titullin e akorduar presidenti Bujar Nishani e ka dërguar vetë në vendlindjen e kryengritësit shqiptar ndaj pushtimit Osman. Nishani vlerësoi veprimtarinë e Tafil Buzit, ndërsa tha se ai ishte një prej të parëve që në emër të gjithë vendit bëri thirrje për çlirimin. Duke dhënë titullin deri i kombit, Tafil Buzit, ne e vendosim më në fund këtë figurë të vyer të trimërisë dhe mençurisë son në piedestalin e dur, që i takon jo vetëm si një prijes të kryengritjeve më të para mbar shqiptare, por dhe si një pararendës të madh të vedijes son kombëtare. Tafil Buzi tregoi jo vetëm një patriotizëm të kthjellët dhe përparimtar, por dhe një vizion bashkimi të rrallë të çmuar për kohën. Shpallja që a i shpërndau gjatë kryengritjes së vitit 1835, ishte një nga proklamatat e para ku bëhej thirrje për çlirimin e Adheut. Ishte hera e parë kur flitej në emër të gjithë vendit dhe jo vetëm të krainave kryengritëse të jugut. Në ceremoninë e organizuar nga komuna Buz në rrethin e Tepelenës, ishin të pranishëm deputetë të qarkut të Gjirokastrës, zyrtar lokal dhe përfaqësues të institucioneve shtetërore. Ajo u shoqërua nga atmosfera festive dhe një koncert me këngë valle të zonës.